A është etike për një ministër të fitoj një tender prej 5 milion eurosh, edhe nëse është ligjore që një ministër të fitoj një tender, apo e shini konflikt interesi? Nuk dëshiroj që të flas për rastet specifike. 5 milion. Po ju dëgjoj. Megjithatë më lejoni që të them se mendoj se janë dy lloje të korrupsionit që janë problem, që përbëjnë problem të madh në Kosovë. E para ka të bëjë me atë që ne e quajmë këtë korrupsionin me shkronjë të madhe, kur zyrtarët dhe biznesmenët marrin para që nuk janë të tyre dhe e shmangen për nevojat e tyre personale, dhe e dim që kjo është problem natyrisht. Por mendoj se edhe korrupsioni me këtë vogël, si nepotizmi, familjarizmi, është problemi serioz dhe shohim këtë gjatë tërë kohën kur të rinjt mendojnë se pa marrë parasysh sa janë të kualifikuar, nëse nuk i kanë lidhjet e duhura, atëherë nuk i kanë as edhe mundësitë që të duhej që të kenë si në këtë shoqëri. Prandaj është e nevojshme që të luftohen të dy këto lloje të korrupsionit.